Është një ndër aktoret më të pëlqyer dhe më të popularizuar, që lirisht mund të themi se gratë dhe femrat shqiptare i këpusin edhe flokët për ta. E kam fjalën për yllin turk, Burak Ozgjevit, i cili disa ditë më parë ateroi në aeroportin në Prishtinës për të vazhduar ku. Por më shumë detaje ndjekim bashkë se çfarë tha ai, a është e vërtetë që ka ngatruar Kosovën me Serbinë, dhe disa deklaratat e tij ndjekim të realizuara nga gazetari im Florian Halili në një storie për prive. Bukuria e tij çmend gjininë e butë anë banku për cilën seriale turke. Këto fjali vërtetoi edhe arritja e tij e papritur mëngjesin e të mërkurës në aeroportin e Prishtinës, ku një numër i madh fansash me të parë aktorin u vërsolën për të shkrepur fotografi. Aktori turk Burak Ozgjevit, i cili Prishtina e kishte tranzit për vendin fqenj, çoi pluhur edhe më shumë se ç'pritën në Kosovë. Tentimi për të kaluar në heshtje nga Prishtina në Novi Pazar u vure nga ekipi Yni Prives, derisa mediat serbe ishin vetë se të pozicionuara tek Adem Jashari. Gjithçka duke në rregull, derisa Ozgjevit në hapësirën e Kosovës përgjigje në gjuhën turke. Anglishtja e tij mbase kishte ngelur në parashkollor. Sırbistan'ı çok merak ediyorum. Balkanları çok merak ediyorum. Bugün bakalım. Herkesle kucaklaşacağız. Nasıl bir gün olacak? Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa geliyorum. Çok merak ediyorum. Göreceğiz. Vetëm pak. Kjo ishte e gjitha që e tha? Po me sa dëgjuam nuk përmendin në asnjë moment që është në Serbi, ishte qartë fjalia e tij edhe pse në gjuhën turke. Pikërisht kjo deklarat e përkthyer nga një emision serb ku thuhej që Buraku në tokën e Kosovës thoshte se ndihej mirë në Serbi, hallakati gjithë adhuruesit e tij shqipfalës. Me mijëra mesazhe negative u drejtuan në Instagramin personal të aktorit derisa i postonte foto nga Novi Pazari. Ata fyen, nxorrën mllepin dhe treguan vendin atij. Bukuria nuk kryente punë, kur në fjalë ishte Kosova. Trillimi i medjave serbe bëri që një gaf e madhe të prek zemrat e kosovarëve që deri në atë moment adhuronin Burakun. Prandaj, po ja u rikthejmë deklaratën e famshme të tij nga televizioni serb. Sırbistan'ı çok merak ediyorum. Drago mi je što sam u Srbiji. Veoma sam uzbuđen što sam u Srbiji na Balkanu. Prvi put sam ovdje. Sa mnogima ćemo se susresti ovdje. Vidjet ćemo kakav će biti ovaj dan. Prvi put sam ovdje i zato sam veoma uzbuđen i srećan. Kjo nuk ishte e pavërteta e vetme që u tha nga ta. Mes të tjera shu tregua që aktori kaloi natën në shtetin e Novi Pazarit, vizitoi të gjitha objektet e vjetra fetare, por sipas burimeve tona, Bali Bey qëndroi në Novi Pazar 6 orë, ku promovoi serialin më të ri Benim Kardeşim, që në shqip nuk kupton vllau im, dhe pas kësaj vizite, po të mërkurën mbrëma është kthyer në Stamboll. Vajza, gra, e gjitha ju femra shqiptare, ai për një moment u atheu zemrat, u prishi iluzionin e mashkullit ideal, por ne u sigurojmë që gafat të tilla Buraku nuk ka bërë. Po e patët simpatin për të vazhdone, por vetëm gjysmë ditë sa ishte në Ballkan në hallakati. Para mendone po t'ishte më gjatë.